Shkarkimi Ministri do Financave Shkëlqim Cani erdhi pas 2 vitesh me mos realizime të dukshme në tatime dhe dogana. Në vitin 2014, ashtu edhe në 2015, Këshilli i Ministrave u detyrua të rishikoj buxhetet duke ulur dukshëm planin e të ardhurave, njëherësh duke të kurur edhe shpenzimet. Në vitin 2015, u regjistrua edhe rekordi i rishikimit të buxhetit për plot 3 herë, ndërkohë që borxhi publik po në këtë vit shënoi shifrën rekord prej 72%. Në dhjetor të vitit 2015, buxheti të shtetit i munguan plot 20 miliard lek, afërsisht 200 milion dollar. Megjithse uli dukshëm pritshmëritë në mesin e vitit 2015, të ardhurat buxhetore në dhjetor rezultuan 5% më të ulta se plani. Nga tatimi mbi vlerën e shtuar, janë mbledhur në dhjetor 5.6% të ardhura më pak se plani, ose minus 5.6 miliard lek. Ndërkohë që ka qenë akciza taksa me performanse negative, me një mos realizim prej 13% krahasuar me planin, ose 5.8 miliard lek më pak se parashikimet e gjysmës së vitit. Me mos realizim rezultoi dhe viti 2014, pavarësisht rritjes së disa taksave të ndërmarra nga qeveria socialiste, me njëherë pas marrjes së pushtetit. Të ardhurat e buxhetit të konsoliduar për periudhën 12 mujore arritën në 366.7 miliard lek, ose minus 0.3% më pak se parashikimi për 12 mujorin. Të ardhurat tatimore për periudhën 12 mujore arritën në 335.9 miliard lek, ose minus 0.3% më pak se parashikimi për vitin 2014 sipas buxhetit vjetor të ndryshuar. Të ardhurat nga tatime dhe doganat arritën në nivelin 253.4 miliard lek, ose rreth 7 miliard lek më pak se parashikimi, ndërsa të ardhurat nga pushteti vendor arritën në 12.4 miliard lek, ose minus 2.6% më pak se të ardhurat e planifikuara për këtë periudhë.